shkruan Ylli Pata. Sadosa Ali Berisha ka rikthyer syzet për të dukur më rock e për të hequr si një produkt i 1968-s franceze nga Vicidoli, e ku ka bërë namin imazhin ja prishi nga Shkodra ambasadorja Yuri Kim, e cila i kujtoi një histori të vjetër me një zjarrvënës që ka djegur fshatin, histori që qarkullon prej vitesh për një familje që dogji priftin. Natyrisht, ambasadorja Yuri Kim as nuk e dinte që anekdota që ajo tregoi për zjarrvënsin që kërkonte fajtorët në fshat mund të kishte lidhje me persona real, e në këtë rast zonja Kim nuk është se kishte bërë një film ku duhet të vendoste frazën standarde që ngjarjet që tregohen në këtë vepër, nëse mund të rastisin me zhvillime reale janë thjesht rastësi, por në fund podcasti Pordi. Sepse për shumë njerëz u duk se historia e lavdishme e jetës në mal, ku përveç dhive ka edhe fishek, erdhi një grua edhe foli për një zjarrvënës që para se të shkonte në fshatin e dhive me fishek, kishte bërë zhari i një fshat edhe më të bukur. E në këtë rast zjarrvënsi me syze që në shtyllën e fshatit dëgjonte Edith Piaf akuzonte gruan amerikane si zjarrvënse. I gjithë ky narracion i ambasadores amerikane nuk ka lidhje fare me politikën shqiptare as me zgjedhjet e 14 majit, aq më pak me Partinë Demokratike e cila është tashmë një fantazm politike. Ka lidhje me njerëzit me perceptimin. Me të drejtë ambasadorja Kim tha si mund të luftojë korrupsionin një njerëz i korruptuar në asht. E kjo deklaratë është realisht pjesë thelbi e debatit publik, madje i bie në zemër logjikës që Fatos Lubonja dhe Andi Bushati thonë. Që vërtet Berisha e Meta janë e keqja, por në këtë rast për të mundur Ramën janë e mirë. Kurse Bushati thotë që për të rrëzuar Berisha e Meta duhet ta bëjë të njëjtën gjë dhe Rama. Thua vall, sepse politikisht si Berisha si Meta thonë të rrëzojnë Ramën për të ardhur ata. E kjo është fabula e tmerrshme si një film i viteve 80 Shtëpia në Ishull, që tmerron njerëzit e opozitës, kur në fakt ka zgjidhje të tjera. Megjithatë u duk se ambasadorja Yuri Kim tregoi thjesht një version alternativ të irushes shqiptare me syze. E kjo irushe historinë kërkon ta tregojë sipas mides. Pra ka lindur në korrik, nuk e quan, por thot tetor. E ky tetori. Po pse atë revolucioni i tetorit festoi në nëntor? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.